Gjykata ka vendosur largimin nga salla të Izet Haxhis, pas debatave që zhvilloi me trupin gjyqësore, së cili si kërkoi lirimin nga qelia. Avokati ka argumentuar se tashmë i akuzuari për vrasjen e deputetit Azem Hajdari ka plotësuar vitet e vuajtjes së dënimit, duke e llogaritur si paraburgim edhe azilin në Turqi. Po nga 2010 deri në 18 në mars që erdhi i ekstraduar dhe me vullnetin e tij të lirë i mbrojtur prej nesh, ku ishin këto? Në vakancë? Si numërohen këto? Megjithatë, gjykata ka rrëzuar kërkesën për ndryshimin e masës dhe pranimin e afatave të paraburgimit. Gjykata ditën e kërkesës Rëzimi i kërkesës shkaktoi debat mes trupit gjykues dhe avokatëve, të cilët më pas kërkuan edhe kohë për konsultimin me klientin e tyre, ndërsa shqyrtimi i dosjes Hajdari do të vazhdojë më 6 shtator. Avokati Bashkim Nikolla tha se do ankimoj vendimin në të gjitha hallkat e gjyqësorit. Do të kërkojmë në apel, mund ta kërkojmë në gjykatën e lartë, mund ta kërkojmë edhe diku tjetër. Haxhia pretendon se gjatë qëndrimit në paraburgim në Turqi, në total duhet i llogaritën 17 vite heqëlërie, por prokuroria nga ana tjetër argumentoi se me gjithë qëndrimin në shtetin turk, nuk mund të bëhen më shumë se 4 vite.